Çfarë po ndodh me festivalin e këngës së RTS-s? Këto dhe disa lajme të tjera i kuptojmë në rubrikën e vërtetë pa vërtet. Da, Ansara dhe lideri. Fatkeqësisht e vërtet. Prej disa kohësh në rrjetet sociale ludohet mbi ndarjen e një prej çifteve më të komentuara të skenës muzikore, Ledri Vula dhe Sara Hoxha. Mungesa reperit në angazhimet e fundit të influencerës në projektin filmik Në kuadër të dashurisë, vetëm sa i shtoi benzinë zjarrit. Por në rrjetet sociale, së fundmi qarkulluan disa fotografi që pretendohej se janë shkrepur këtë javë, si sinjal që ata janë bashkë. Prive ju interesua dhe kuptoj që fotografit janë të pare disa muajve dhe kjo konfirmohet nga burimet të sigurta, teksa takimet vazhdojnë për shkak të vajzës. Është e vërtet që Sara dhe Ledri nuk janë në ditët e tyre më të mira. Ndarja ekskluzivisht për Prive është konfirmuar nga menaxheri njohur Faton Shoshi. Nuk dihet sakt për arsye të këtij zhvillimi, mirë pa jo që dihet është se nuk e ka shpërqendruar Ledri në punë. Kjo sepse, javën tjetër, del kënga më e re e reperit. Pak nëjësi në festivalin e këngës, e vërtet, vjetori këthen festivalin e vetëm të mbetur në Shqipëri, atë të radio-televizionit shqiptar. Këtë vit, festivali ka bërë shumë zhur, ma shkas nga emra që u përfolin se dojen pjesë e ti. Disa nuk u konfirmuan, e të tjerë po. Si do qoftë, edhe nga lista pjesë marse e konfirmuar ka largime. Mësohet se ka pak nëjësi në mesin e këngëtarve, për arsyen se ekziston dyshimi që fituesja vetëm sa është e përcaktuar. Kjo ka bërë që një pjesë e tyre të tërhiqen. Prive ka kontaktuar Casey Tollum për të kuptuar nëse është tërhequr siç po përflitet, mirëpo ajo ka zgjedhur që të mos e komentojë zhvillimin e fjalë, duke refuzuar të flasë edhe për arsyet që e kanë shtyrë të marrë një vendim të tillë. Adelina Ismaili rikthehet me emision? E vërtet. Këngëtare Adelina Ismaili prej disa sezonësh e provoi moderimin në disa televizione kosovare. Ajo zgjodhi formati intervistave një për një me musafir të ndryshëm nga bota artit dhe politikës. Por, sezoni i ri nuk e riktheu në ekran dhe kjo jo pa arsye. Prive mëson se Adelina është në negociata që t'i bashkangjitet televizionit publik me një emision të sajin. Nuk dihet nëse ajo do bëjë ndryshime apo do vazhdojë me formatin me të cilin jemi familiarizuar në 3 vitet e fundit. Detajet e tjera pritet të bëhen publike shumë shpejt.